Horoskopi i vitit 2023 i detajuar për gjithë shenjë zotja kalla. Ujori Kohët e stangimit të të ndërthuren papritur në periudat të aktivitetit të vrullshëm, duke me gjepsur personalitetet të pashëndrueshme. Ata do të ndijen të lirë nga kufi dhe vështjërsi të cila do të duan të marrë në përsi për gjithë shkame njëherë, por kjo vetëm sa do t'i largoj nga rezultatet serioza. Horoskopi për ujorin e viti 2023 para shiko realizimin e ëndrave madhështore nëse janë në gjendje të punojnë për shëllimin e caktuar. Pavarësia dhe dashuria e tyre për ndryshimi dhe diversitetit do t'a bëjt e të lehtë në poshtjen e konkurentve në shdo fush. Por, impulsiviteti dhe padurimi do të dërhyjë si qështje e punës dhe gjithashtu dhe njëtën personale. Horoskopi thot se pa një transformim të caktuar të, të brendshëm, ujori nuk do të arri suksesin e premtuar nga yjet. Në muajnë e partë të vitit 2023, Saturni në ujor do të kufizoj iniciative dhe lëvis shmërin e reparteve të konstelacionit. Në muajnë maj, planeti do mund të kaloj në dem dhe personalitetet e lëvis shme do të ndijen për sëritë Ata do mund të arri qëllimet e tyre në gjdo të vetëm në punët e vazhdueshme dhe në këmgullje. Nga mai dheri në tëtor, Plutoni në ujor do mund të i detyroj njerëzit e shenjëso ujorit të rishyrtojnë shumë dukurit në jetët e tyre. Në e zjarë do mund të braktisin pikpame dhe vlerat e vjetërruar të cilat mund të fillojnë të rindërtojnë situatën aktuale në përputhje me pamit e tyre ideale të, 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 të botës. për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin ton të Youtube-it në Publia Alp duke bërë subscribe.